Çështja e kanabësit është realisht një problem, është një çështje që lidhet me veprimtarinë kriminale dhe kanabësi ofron, le themi, vetëm kriminalitet, sepse konkurenca e aktivitetit kriminal pjell krimin tjetër. Çështja e kulidhimit të kanabësit e largon qytetarin shqiptar nga aktiviteti prodhues dhe zhvillimor që lidhet me bujqësin, me ndërtimtarinë, me infrastrukturën, me shërbimet e ndryshme që në fund-fundit ne kemi kapacitete. Është një fenomen serios, është një fenomen që ka marrë për masa pa dyshim kombëtare, dhe pikërisht për këtë arsye, e dyta që unë do të them, pikërisht për shkak të marrës e këtyre për masave, dhe të shqetësimit që tashmë është jo vetëm nga agjensitë zbatuese dhe inteligjencës vendit, por dhe ato partnere, unë kam vendosur që së shpejti të thras Këshillin e Sigurisë Kombëtare për diskutuar në lidhje me problematikën dhe mënyrën se si neve duhet ta përballojmë këtë sfidë serioze në vendin tonë.